Krye negociatorët e Kosovës dhe Serbisë, Besnik Bislimi dhe Petar Petković, do të takohen nesër në Bruksel me ftesë të ndërmjetësuesit evropian në dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak. Një ditë para takimit mes krye negociatorëve, pala serbe thekson se do të diskutohet drafti i statutit të asociacionit, ndërsa Qeveria e Kosovës nuk e konfirmon, por as nuk e mohon një gjë të tillë.